Prer të parë pasi braktisi partinë e Lirizu bashkua me partinë socialiste, deputeti qarku të Shkodrës, Agron Çela, shpjegon arsyet e vendimit. Besoj që kam gjetë rrugën e duhur për qytetin tim, për Shkodrën edhe për qarkun tonë. Jam më happy edhe më i lumtur dhe besoj që do bëj punë më të mirë për Shkodrën. Thotë se në vendimarrjen e tij nuk ndikoi krye socialisti Edi Rama, por dëshira për t'i dhënë bashkëqytetarëve të tij dhe Shkodrës një të ardhme premtuese. Nuk mendoj se ka pasur ndonjë nxitje ose nuk ka pasur ndonjë kështu, po e pa që rruga e duhur edhe rruga për me vazhdu Shkodrën dhe me ecë më qartë dhe më para, do të kim të Partia Socialiste. Agron Çela beson se në vendoret e 14 maj, Partia Socialiste ka shansin që të drejtoj Shkodrën, bashkin më të rëndësishme në veri të vendit që prej 3-4 drejtojt nga demokratët. Presaj dhe besaj. Për ish partin, atë të Liris ka këtë urim. Me që unë i urej suksese, pa diskutim Partisë Liris. Në 14 maj, socialistët synojnë që për erë të parë të drejtojnë bashkinë e Shkodrës. Kandidati ende i pazhurtarizuar është deputeti Benet Beci. Mendon që është një kandidat fitues Benet Beci? Shumë i fortë, shumë fitues dhe shumë njëri me eksperiencë madhe në sidomos në menaxhimin e situatave, sidomos bashkive, duke njoftë eksperiencën e Benet Beci.